Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë sapo takohemi në lëndën e teknologjisë me Tek klasa e 6, me mua arsimtarin në Harsha Sivari. Për sot do të mësojmë njësinë mësimore, planet e mia në karrierë. Rezultatet e të nxënit të njësisë mësimore. Nxënësi në fund të orës mësimore duhet të arrijë njohjen me hapat e planifikimit në karrierë. Dallon anën pozitive të këshillimit prindëror. Shpjegon mënyrën e planifikimit të karrierës. Me qëllim të planifikimit të suksesshëm të rrugës së karrierës, një individ së pari duhet të shkëlqyeshëm të një vetveten, të jetë mjaft i vetëdijshëm për anët e forta dhe të dobta të tij, të jetë i gatshëm për t'i përmirësuar shkaftësitë dhe për të fituar përvojën e duhur për tregun e punës. Planifikimi dhe menaxhimi në karrierë është një teknikë që mund të mësohet e cila mund të shfrytëzohet në zhvillimin e karrierës. Që të sigurojmë zbatim dhe përqendrim më të lehtë në planifikim të karrierës, do të udhëheqemi sipas këtyre hapave. Hapi i parë. Formulimi i vizionit, hapi i dytë, vetë njohja, vetë vlerësim. Hapi i tretë, hulumtim të mundësive arsimore edhe për karjerë. Hapi i katërt, vendosja e qëllimit dhe planet për veprim. Hapi i parë, për realizim të planifikimit të karjerës është definimi i vizionit. Thonë, se krijimi i një ëndre të madhe nuk kërkon më shumë energji nga krijimi i një ëndre të vogël. Është e nevojshme vetëm të kyçni imagjinatën tuaj dhe të zbuloni se çfarë ju në të vërtetë dëshironi. Dallimi në mes të njerëzve të suksesshëm dhe më pak të suksesshëm është se ata të suksesshmit thjesht ndërrojnë ëndra më të mëdha dhe kanë vizion për të ardhmen. Hapi i dytë, një nga hapat kryesor të procesit të këshillimit për karrierë është që të bëhet vlerësimi. Sa më shumë një veten, aq më shumë ekziston mundësia që nxënësi të planifikojë hapat e ardhshëm, në të cilin do të theksoj se përdoret anët e forta dhe do të avancohet dhe zhvillohet për t'i reduktuar ose eliminuar ato të dobtat. Hapi i tretë, faza e vetëvlerësimit, siguron bazë të shkëlqyeshme për hulumtim të mundësive për arsimim dhe karrierë. Si fazë e tretë e planifikimit të karrierës, varësisht nga vizioni i nxënësit, interesat e tij apo të saj, vlerat, karakteristikat dhe aftësitë e hulumtimi mund të hapëroj në drejtim të institucioneve arsimore ose drejt për drejt ka tregu i punës. Dhe hapi 4, njëra nga punat themelore që duhet bërë gjatë planifikimit të karrierës është procesi i vendosjes së qëllimeve. Qëllimi tregon atë çka dëshirojmë të arrijmë. Mendohet se faza e parashikimit të qëllimeve e lehtëson procesin e planifikimit, për shkak se mundëson realizimin gradual të planifikimit, i cili ka rëndësi thelbësore. Me parashtrimin e qëllimeve, nxënësi i mundësohet të kaloj nëpër procesin e të menduarit, analizimit dhe sjelljes së vendimeve se ku do të arrijmë. Nxënës të dashur, ju rekomandojmë që materialin për këtë njësim mësimore të gjeni në internet. Me titull Planifikimi i karrierës, doracak për realizim të orëve të lira të shkollës nga USAID-i. Miropafshim. Thank you.